Suria, El Kasas, Mekase, 88 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Ta, Sin, Mim. Këto janë vargjet e librit të qartë. Ne do të të tregojmë ty pjesë nga historia e Musait me Faraonin, ashtu siç ka qenë me të vërtet për njerëzit që besojnë. Me të vërtet që Faraoni madhështohej në tokë dhe banorët e saj i kishte përçarë në grupe, disa prej tyre i përndiqte, u avriste fëmijët meshkuj, ndërsa femrat u alinte gjallë. Ai ka qenë vërtet keqëbërës. Por vullneti ynë ishte që t'u jepnim mirësi atyre që qenë të shtypur në tokë, t'i bënim prijes e trashëgimtar, t'i forconim ata në tokë dhe t'u tregonim Faraonit, Hamanit dhe ushtrisë tyre atë prej së cilës ata friksoheshin. Kështu, ne e frymëzuam nënën e Musait. Jepi gji atij dhe kur të trembesh për sigurinë e tij, hidhe në lum, pa pasur frikë dhe as dëshpërim. Me siguri që ne do të ta kthejmë ty atë dhe do ta bëjmë të dërguar. Por atë e mori nga lumi familja e Faraonit me qëllim që një ditë ai të bëhej armik dhe t'u sillte mjerim atyre, sepse Faraoni, Hamani dhe ushtria e tyre kanë qenë gjunaqar. Gruaja e Faraonit i tha atij: "Ky djalë është gëzim për mua dhe ty, prandaj mos e vrisni, sepse mund të jeti dobishëm ose mund ta birsojmë." Por ata nuk e dinin se çfarë po bënin. Ndërkohë, zemra e nënës së Musait u bë si të ishte e zbrazët. Edhe pak dhe çdo gjë do të zbulohej, sikur të mos ja kishim forcuar ne zemrën që të bëhej besimtare e vërtet. Ajo i tha motrës së Musait: "Shko pas ti." E motra e vrojtonte atë nga largë, pa u parë nga të tjerët. Ne bëm që ai të mos pranonte asnjë mëndesh. Kështu e motra i tha atyre që kishin birësuar Musain: "A donit ju gjej një familje e cila do të kujdeset për të, duke e edukuar me kujdes?" Kështu, ne e kthyem atë te nëna e vet, që ajo të gëzohej e të mos pikëllohej, dhe që ta dinte se premtimi i Allahut është i vërtet, por shumica e njerëzve nuk e din. Dhe kur ai arriti moshën madhore dhe pjekurinë e duhur, ne i dham atij mençuri dhe dituri. Kështu i shpërblem ne ata që bëjnë punë të mira. Njëherë, Musa i hyri në qytet, pa u vënë re nga banorët e tij. Atje pa dy njerëz që rriheshin. Njëri ishte nga të vetët, kurse tjetri ishte nga kundërshtarët. Ai i grupit të vet i kërkoi ndihmë kundër atij të popullit armik. Dhe Musa i ra me grusht atij, duke e vrarë. Pastaj tha: "Kjo është punë e djallit. Ai është armik i betuar i njeriut dhe ngatrestar i hapur. O Zoti im, një mend, unë i kam bërë keq vetes, andaj më fal." Dhe ai e fali. Pa dyshim, ai është falësi e mëshirë ploti. Musa i tha: "O Zoti im, fal të mirave që më ke dhënë, unë nuk do të bëhem ndihmës i të këqijve." Teksa Musai ecte në mëngjes i friksuar në qytet, duke pritur se ç'do të ndodhte, kur ai që të djeshmen e kishte thirrur në ndihmë, e thirri sërish në ndihmë. Musai tha: "Ti qenket tamam një ngatrestar i hapur." Dhe kur deshi të sulmonte atë që ishte armiki të dyve, ai i tha: "O Musa, a do të më vrasësh edhe mua si që vrave atë tjetrin dje? Ti dëshiron vetëm që të bëhesh dhunues në tokë, e nuk dëshiron të bëhesh nga ata që ndreqin e vendosin drejtësi."
Aty erdhi një njeri duke nxituar prej skajit të qytetit e tha: O Musa, paria është mbledhur e po bisedon për të të vrarë. Prandaj ik, sepse po ta jap një këshill të sinqert. Musai doli prej qytetit i friksuar, duke pritur se çdo të ndodhte dhe tha: O Zoti im, më shpëto prej popullit keqbërës. Teksa drejtohej nga Medjeni, ai tha: Shpresoj se Zoti im do të më tregoj rrugën e drejtë. Kur arriti te pusi i Medjenit, ndeshi rreth tij shumë njerëz që u jepnin ujë kafshëve. Përveç tyre, ai vuri re dy vasha që po mbanin kafshët e veta. Ai tha: Si e keni hallin ju? Ato than: Ne nuk u japim ujë pa u larguar barinjt. Baba yn është shumë plak. Kështu, Musai u dha ujë kafshëve të tyre e pastaj u kthye te një hije dhe tha: Zoti im, çfarë do dhundije që të më japësh? Unë jam nevojtar. Më vonë, njëra nga ato dyja erdhi me ndrojtje dhe i tha: Babai im të fton për të të shpërblyer se i dhe ujë tu fëson. Kur Musai shkoi tek ai dhe i tregoi çfarë kishte përjetuar, ai tha: Mos u frikso, sepse ke shpëtuar prej një populli keqbërës. O babai im, tha njëra nga ato të dyja, merre këtë njeri në shërbim. Sigurisht që njerëzit e fortë dhe të besueshëm janë më të mirët që dikush mund të marrë në shërbim. Plaku tha: Unë dua të të jap për grua njërën prej këtyre dy bijave të mia, me kusht që të më shërbesh mua 8 vjet, por nëse dëshiron, mund të qëndrosh 10 vjet. Unë nuk dëshiroj të ti rëndoj gjërat. Ti do të shohësh në dashtë Allahu se jam një njeri i mirë. Musai tha: Le të jetë kështu kjo marrëveshje midis meje dhe teje. Cilindo prej të dy afateve që të plotësoj, nuk do të jetë pa drejtësi për mua. Allahu është dëshmues për atë që folëm. Kur Musai e plotësoj afatin e caktuar dhe unis me familjen e vetë, vuri re nga larg një zjarë në anën e malit të turit. I tha familjes e vetë: Pritni, sepse kam parë një zjarë. Ndoshta mund t'ju sjell prej tij ndonjë lajm ose një urë zjarri për t'u nxehur. Kur erdhi afër, një zë e thirri nga ana e djathtë e luginës, nga një pemë në një vend të bekuar. O Musa, në të vërtet unë jam Allahu, Zoti i botëve. Hidhe shkopin tënd. Kur e pas se shkopi po lëviste shpejt si të ishte gjarpër, u smbraps me të shpejt pa shikuar pas, ndërsa zëri i tha: O Musa, afrohu dhe mos u frikso, sepse ti je i mbrojtur. Fute dorën tënde në gjij dhe ajo do të dale bardh e pa lënduar. Shtëngoje krahun pas vetes që të çlirohesh prej frikës. Këto janë dy mrekulli prej Zotit tënd për faraonin dhe parinë e tij. Ata janë një mend populli mbrapsht. Musa i tha: O Zoti im, un kam vrarë një njeri të tyre, prandaj kam frikë se do të më vrasin. Vëllai im Haruni është më gojtar se unë në të folur. Andaj, dërgoja të me mua si ndihmës timin që të vërtetoj fjalet e mia. Unë vërtet kam frikë se ata do të më quen gënjeshtar. Allahu tha: Ne do të të forcojmë ty me vëllan tënd dhe që të dyve do t'ju japim fuqi. Kështu ata nuk do të mund t'ju afrohen juve. Me mrekullit tona, ju të dy dhe ata që do t'ju pasojnë, do të jeni nga dhënjimtar. Dhe kur Musai u solli mrekullit tona të qarta, ata than: Kjo është vetëm magji e trilluar. Ne nuk e kemi dëgjuar këtë prej stërgjyshërve tanë të lashtë. Musai tha: Zoti im
e di mirë se kush i sjell udhëzimet prej ti dhe kush do të ketë mbarimin e mirë në jetën tjetër. Sigurisht keqbërësit nuk do të shpëtojnë. Dhe faraoni tha, o pari, unë nuk di që për ju ka tjetër zot përveç meje. O Haman, më ndez një zjarr për të pjekur qerpiç dhe më ndërto një kull të lartë që të ngjitem te Zoti i Musait. Jam i bindur se ai, Musai, gënjen. Faraoni dhe ushtria e tij u sollën me arrogancë dhe padrejtësisht në tokë, duke menduar se nuk do të ktheheshin te ne. Por ne e kapëm atë dhe ushtrinë e tij dhe i hodhëm në det. Shiko se cili ishte fundi i keqbërësve. Ne i bëm ata udhëheqës që thërrisnin për në zjarr, ndërsa në ditën e kiametit askush nuk do t'i ndihmoj. Në këtë botë ne hodhëm mallkim mbi ta, ndërsa në ditën e kiametit ata do të jenë të braktisur e të shkatëruar. Pasi i shkatëruan breznit e mëparshme, ne i dha Musait librin si dritë për njerëzit, udhëzim dhe mëshirë, në mënyrë që ata të mund të merrnin këshilla. Ti, o Muhammed, nuk ke qenë i pranishëm në anën perëndimore të Turit, kur ne i a besua Musait misionin, profecin, dhe as nuk e qenë dëshmitar i kësaj ngjarjeje. Pastaj, ne krijuam brezni të tjera që jetuan shumë gjatë. Ti nuk e banuar midis banorve të Medjenit që t'ju lexoje shpalljet tona, por ne gjithnjë kemi çuar të dërguar. Ti nuk ke qenë as pran Turit kur ne thirrëm Musain, por ti je dërguar si mëshirë nga Zoti yt për të paralajmëruar njerëzit, të cilëve nuk kishte ardhur kurfar paralajmëruesi para teje, që ata të mund të marrin këshilla, dhe që të mos thonë kur ti godas dënimi për atë që kanë bërë. O Zoti ynë, të na kishe çuar një të dërguar që ti pasonim shpallje tuaja dhe të bëheshim besimtar. Pasi u erdhi e vërteta prej nesh, ata thanë, përse nuk i është dhënë Muhamedit diçka e ngjashme me atë që i ishte dhënë Musait? Por a nuk e mohojnë ata çfarë i ishte dhënë Musait, duke thënë, këta Teurati dhe Kurani janë dy magji që mbështesin njëra tjetrën. Ne nuk besojmë asnjërin prej tyre. Thuaj ju atyre, sillni një libër nga Allahu, i cili udhëzon më mirë nga këta të dy. Unë do ta pasoj atë, nëse thoni të vërtetën. E nëse ata nuk të përgjigjen ty, dije se ata janë skllevër të dëshirave të veta. E kush është në humbje më të madhe se ata që udhëhiqen nga dëshirat e veta, pa udhëzim prej Allahut? Sigurisht, Allahu nuk i udhëzon njerëzit keqbërës. Ne u a dërgojmë atyre shpalljet njërën pas tjetërës, në mënyrë që t'ua vënë veshin. Ata që ne u a kemi zbritur librin para ti, Kuranit, i besojnë ati. Kur u lexohet atyre Kurani, ata thonë, ne e besojmë atë. Pa dyshim, ai është e vërteta nga Zoti ynë. Vërtet, ne edhe para ti kemi qenë të nënshtruar ndaj Zotit. Atyre do t'u jepet shpërblimi dyfisht për shkak të durimit që kanë treguar. Ata e zmbrapsin të keqen me të mirë, ndajnë lëmosh nga ajo që u kemi dhënë ne, dhe kur dëgjojnë ndonjë marrëzi, i shmangen asaj duke thënë, ne kemi vepra tona, ndërsa ju keni vepra tuaja. Paqja qoftë me ju, ne nuk duam shoqëri me të paditurit. Vërtet ti Muhammed nuk mund të udhëzosh këtë duash, por është Allahu ai që udhëzon këtë dëshiroj. Ai i njeh më mirë ata që janë të udhëzuar. Ata thonë, nëse ndjekim udhëzimin së bashku me ty, së shpejti do të jemi të dëbuar nga vendlindja. Vallë,
A nuk ua kemi mundësuar që të jetoj në një vend të shenjt e të sigurt, ku sillen fruta të lloj-llojshme si ushqim prej nesh, por shumica e tyre nuk e din. Sa e sa fshatra e qytete i kemi zhdukur ne, sepse banorët e tyre bënin jetë të shfrenuar. Ja tek janë shtëpitë e tyre, të cilat janë banuar pas tyre fare pak, ose as pak. Jemi ne, trashëgimtarët e fundit. Zoti yt, kur nuk i ka shkatëruar këto vendbanime, para se t'u çonte në krye qytetet e tyre të dërguar, që t'u lexonte shpalljet e ti. Ne, kur nuk i kemi shkatëruar vendbanimet pa shkak, por vetëm kur banorët e tyre kanë qenë keqbërës. Çdo gjë që ju është dhënë juve, ajo është kënaqësi e kësaj jete dhe stoli e saj, ndërsa ajo që është tek Allahu është më e mirë dhe më e përhershme. Vallë, a nuk e kuptoni? Si mund të jetë i njëjtë ai që i kemi premtuar shpërblim të mirë, të cilin do ta arrijë, dhe ai që i kemi dhënë kënaqësi në jetën e kësaj bote, ndërkohë që në ditën e Kiametit do të hidhet në zjarr? Atë ditë, Allahu do t'i therras ata dhe do t'u thotë: ku janë ata për të cilët pretendonit se ishin ortakët e mi? Ata që kanë merituar dënimin ton, do të thonë: o Zoti ynë, këta janë ata që ne i quam në rrugë të shtrembër. Ne i quam ata në rrugë të shtrembër, ashtu si që shkuam edhe vetë në atë rrugë. Ne deklarohemi të pafajshëm para teje. Ata nuk na kanë adhuruar ne. Atyre do t'u thuhet: thirrni hyjnit tuaja, dhe ata do t'i therrasin ato, por nuk do të marrin asnjë përgjigje. Ata do të shohin dënimin dhe do të dëshirojnë që të kishin qenë në rrugën e drejtë. Atë ditë, ai do t'i therras duke u thënë: ç'përgjigje ju dha të dërguarve? Atë ditë, argumentet e tyre do t'u ngatrohen, e ata nuk do të mund të pyesin njëri tjetrin. Por se ai që pendohet, beson dhe bën vepra të mira, do të jetë i shpëtuar. Zoti yt krijon çdo doj dhe zgjedh lirisht, ndërsa ata idhujt nuk mund të zgjedhin. Qoftë i lavdëruar Allahu dhe i lartësuar mbi gjithçka që ja shoqërojnë atij në adhurim. Zoti yt e di çfarë fshehin zemrat e tyre dhe çfarë shprehin. I till është Allahu. S'ka zot tjetër të vërtet përveç ti. A ti i takojnë falenderimet dhe lavdërimet në këtë jetë dhe në tjetërën. Vetëm a ti i përket vendimi, dhe tek ai do të ktheheni. Thua ju, o Muhammed, pa mendoni, nëse Allahu ju a bën natën të përhershme deri në ditën e Kiametit, cili zot përveç ti do t'ju asilte dritën? Vall, a nuk dëgjoni? Thua ju, o Muhammed, pa mendoni, nëse Allahu ju a bën ditën të përhershme deri në ditën e Kiametit, cili zot përveç ti do t'ju asilte natën në të cilën qetësoheni? Vall, a nuk shihni? Prej mëshirës së vet, a i ka bërë për ju natën dhe ditën që të qetësoheni, të kërkoni nga mirësia e ti dhe të jeni mirënjohës. Atë ditë, a i do t'i therras duke u thënë: ku janë ata që pretendonit se ishin ortakët e mi? Dhe prej çdo populli, ne do të nxjerrim nga një dëshmitar e do të themi: paraqitni prova tuaja. Atëherë, ata do ta marrin vesh se e vërteta është vetëm e Allahut dhe do të braktisen nga zotat që i trilluan vetë. Me të vërtet,
Karuni ka qenë nga populli i Musait, por i shtypte ata. Ne i patëm dhënë ati aq thesare, sa që çelësat e tyre vështirë se do të mund t'i mbante një grup njerëzish të fuqishëm. Njerëzit e popullit të ti i thanë, mos u ngazëlle me pasurin që ke, sepse Allahu nuk i do ata që ngazëllehen, por përpiqu me atë që të ka dhënë Allahu të fitosh jetën e botës së ardhshme, duke mos harruar pjesën tënde në këtë botë. Bëju mirë të tjerëve, ashtu si të ka bërë mirë ty, Allahu, mos kërko nga të resa në tokë, sepse Allahu nuk i do nga të restarët. A i tha, kjo më është dhënë vetëm prej diturisime. Val, a nuk e dinte a i se Allahu kishte zhdukur para ti shumë brezni, që kishin qenë më të fuqishëm dhe që kishin grumbulluar më shumë pasurise a i. Por keqbërësit nuk do të pyeten për gjunahet e tyre. Kur ai dilte para popullit vet me stolit e tij, ata që lakmonin jetën e kësaj bote than: "Ah, sikur të na ishte dhënë edhe neve si Karunit, vërtet që ai është njeri me fat." Ndërsa njerëzit e dijshëm thoshin: "Të mjerët ju, shpërblimi i Allahut është më i mirë për atë që beson dhe bën vepra të mira. Ai do t'u jepet vetëm të duruarve." Ne bëm që Karunin dhe shtëpinë e tij t'i gëlltiste toka, dhe askush nuk arriti që ta mbronte nga dënimi i Allahut. Madje asaj vetë nuk mund ta mbronte veten. Të nesërmen, ata që më parë dëshironin të kishin qenë në vend të tij thoshin: "Është shumë e qartë se Allahu është ai që i jep bollëk dhe ja pakson kujt të dojë prej robërve të tij. Sikur Allahu të mos kishte mëshirë për ne, me të vërtet që do të na kishte bërë të na gëlltiste toka." U bu bu, është shumë e qartë se mohuesit nuk kanë shpëtim. Sa për shtëpin e botës tjetër, ne do të caktojmë atë për ata që nuk kërkojnë as madhështi e as ngatresa në tokë. Për fundimi i mirë është për ata që ruhen nga të këqijat. Kush bën një të mirë, do të ketë shpërblim më të mirë se ajo, ndërsa ai që bën një të keqe, do të dënohet vetëm aq sa e meriton vepra e tij. Me të vërtetë, ai që ta ka urdhëruar ty Muhammed Kur'anin, do të të kthejë në vendin e caktuar, në Mekë. Thuaj: "Zoti im, e di mirë se kush sjell udhëzim të drejt dhe kush është në humbje të qartë. Ti nuk ke shpresuar se do të shpallej libri, por e more nga mëshira e Zotit tënd. Andaj, kurse si mos u bëj ndihmës i mohuesve. Kurse si mos i lejo ata të të largojnë prej shpalljeve të Allahut, pasi të janë zbritur ty. Lutju Zotit tënd, dhe kurse si mos u bëj i dhujtar. Mos adhuro Zot tjetër krahas Allahut. Ska Zot tjetër të vërtet përveç ti. Çdo gjë do të shkatërohet përveç fytyrës, qenjes të ti. A ti i përket vendimi, dhe tek ai do të ktheheni të gjithë."